E drejta e konkurencës në Shqipëri me autorët dekanën e Fakultetit të Drejtësisë në Universitetin Luara si Rezan Akonomi dhe pedagogun Pajti Melani është botimi më i ri në treg në fushën e konkurencës, që përbën një vlerë unike në fondin e dijes në këtë fushë, me vlera njohëse dhe aplikative për ekonomistët, por edhe për juristët që lidhen drejt për së drejti me doktrinën e konkurencës. Ka vlerë studiuese, ka vlerë njohëse, ka vlerë praktike. Në mënyrë shumë të harmonizuar ne gjejmë atë çka e drejta europiane dhe praktikat më të mira europiane paraqesin me praktikën shqiptare. Me praktikën shqiptare jo thjesht një përshkrimore, por është pikërisht një mendim kritik i asaj praktike. Libri u promovua në ambientet e Universitetit Luarasi dhe është përpjekja e parë nga bashkautorët Konomi dhe Melani për të krijuar një doktrinë në fushën e së drejtës së konkurencës për herë të parë në vendin tonë, e cila është jetike për zhvillimin e qëndrueshëm të ekonomisë e që bazohet në lirinë e tregut. Dekania e drejtësisë, profesore Rezan Akonomi, thotë se edhe studentët për herë të parë tashmë kanë një tekst në gjuhën shqipe në duart e tyre. Është doktrina e parë duke pasur parasysh studentët, të cilët nuk e kishin një tekst të tillë në dorë. Pra, u përfshin në kurrikulat e shkollës universitare, por ndërkohë teksti nuk ekzistonte. Të gjithmonë jemi referuar praktikës europiane dhe teksteve të tjera të së drejtës, por asnjëherë një tekst të tillë të shkruar në gjuhën shqipe dhe të sjell në gjuhën shqipe. Dhe këtu nuk kemi sjell vetëm doktrinën e drejtës konkurrencës, por gjithashtu kemi sjell edhe praktikën shqiptare të autoritetit konkurrencës, por dhe praktikën gjyqësore në këtë fushë. Prandaj them që ka një vlerë të shumëfish ky libër, që shpresojmë dhe besojmë të mund të vazhdojmë me tekste të tjera për ta pasuruar dhe më shumë. Por gjithmonë kontributi fillestar është një kontribut i çmuar. Dhe për këtë ne ndihemi krenar pa diskutim, por jo të vetë kënaqur dhe të vetë plotësuar, sepse kërkojmë që ta vazhdojmë më tej dhe ta zhvillojmë më tutje. Pajti Melani, pedagog pranë Universitetit Luarasi, shpreh se libri ka përfshirë zhvillime teorike të sjelljes së firmave, dinamikën legjislative, veçoritë e zbatimit të ligjit në praktikë dhe rishikimin gjyqësor. Pjesa kryesore lidhet me luftën ndaj monopoleve, luftën ndaj karteleve, kontrollin e bashkimeve dhe përqendrimeve që ndodhin në treg, dhe analizat ekonomike të atyre që quhen marrëveshje ekskluzive, partneritet publik-privat, për cilat autoriteti i konkurrencës duhet jap kontribute, duhet jap miratimin përpara se sa ato të miratohen me ligje ose dhe me VKM, në mënyrë që të sigurojë që tregu funksionon me parimet e konkurrencës së lirë dhe të ndershme. Dhe çdo shoqëri tregtare ka të njëjtat të drejta dhe privilegje që ja garanton ligji dhe duhet konkurrojë në mënyrë efektive në treg. Libri e drejta e konkurencës në Shqipëri u shërben gjithë profesionistëve të fushës së gjykatave, studiove ligjore, kërkuesve, kompanive private dhe çdo kush që ka lidhje me ekonominë, por vlen edhe për punonjësit e administratës, të cilët nëpërmjet veprimeve dhe akteve normative që prodhojnë, ndikojnë në nivelin e konkurencës në tregun shqiptar.